Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në Top Show, mirëmbrëma ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. 25 vjet Photoshop, teknika që në fakt ka ndryshuar fytyrën e shumë kujt. E pra, do të flasim sonte për këtë çelës magjik, i cili në mënyrë të papritur nga 25 vjet më parë sot e kësaj dite ka bërë të pamundurën të mundur, jo vetëm përsa i përket portreteve të njerëzve, por mund t'i japi gjallëri dhe një vendi që nuk ta merr mendja kur, një peizazhi që nuk ta merr mendja kur. Mund të krijojë, pra mund ta kthej fotografinë nga një stampim i realitetit në një fiction në vetvete. Por pikërisht ky çelës, a mos vall na fut ne dhe ata që na shikojnë në një kuti iluzionesh? Kjo është ajo për cilën do të flasim sonde në këtë studio me Lutfi Dervishi, gazetar, pedagog dhe departamentin e gazetarisë Universitetit Tiranës. Më mbrojmë një se erë dhe Lutfi sonde në Top Show. Është me ne gjithashtu Matilda Tërpolari, gazetare. Më mbrojmë një se erë dhe sonde në Top Show, Matilda. Me ne është gjithashtu Edvina Meta, fotografe. Më mbrojmë Edvina një se erë dhe sonde në Top Show. Roland Tasho, fotografi vjetër, mund themi tashmë që nga viti 1982. Mirëmbrëma Roland, mirë se erdhe sonde në Top Show. Armand Sallabanda, fotograf, shkrimtar, mund i vëmë intervistues, shumë emra mund i japi mandit. Mirë se erdhe mand sonde në Top Show. Fioralba Dizdari, Miss Universe Albania 2013. Mirëmbrëma Fioralba, mirë se erdhe sonde në Top Show. Viviana Canaj, modele, është sonde me ne. Mirëmbrëma Vivian, mirë se erdhe. Bedis Fusha, fotograf, gjithashtu është me ne sonde. Mirëmbrëma Bedis, mirë se erdhe në Top Show. Këta janë tëftuarit e mbrëmjes sotme, ndërkohë që përpara se ta fillojmë bisedën, do të ndjekim një material të përgatitur nga gazetarja jon Esmeralda Keta, të varur nga Photoshopi. E ndjekim këtë material dhe kthehemi në bisedë. U bën plot 25 vjet që Photoshop na jep një dorë për të dukur më të bukur. Sot ai është programi standard për të përpunuar një foto, jo vetëm nga profesionistët, por tashmë mund ta bësh edhe nga smartphone personal. Në vitin 1988, ku John Knoll portretizoi për herë të parë në një fotografi të dashurën e tij topless në Bora Bora, nuk e kishte menduar se ajo do të kthehej në një ikon të teknologjisë bashkohore, duke transformuar rrënjësisht botën e aparatit fotografik dhe krijuar epokën e fotografisë digjitale. 25 vjet më parë, një foto kërkonte orë, ndoshta edhe ditë të tëra për t'u modifikuar. Me lindjen e Photoshop, versioni fillestar i të cilit kushtonte $300, mjaftonin vetëm disa minuta për të rikrijuar një botë të tërë në kompjuter dhe për ta bërë të pamundurën të mundur. Shtyllat kryesore të programit janë korrigjimi i ngjyrave dhe përmasave të objektit që është fotografuar. Sot Photoshop është programi zyrtar për personazhet VIP, të cilët nuk pranojnë të publikojnë asnjë foto pa e bërë të duket ashtu siç ata duan dhe jo siç janë në të vërtetë, duke e kthyer kështu fotografinë në një fiction. Por pse të gjithë shmendën pas Photoshopit, kur në të vërtetë ai rrezikon të krijojë një realitet që nuk ekziston? E vutre edhe në këtë insert magjinë e Photoshopit. 25 vjet Photoshop, jam i sigurt që ju keni qenë, jeni më të vogla se sa Photoshopi në fakt. Ë? Në mosh. Po, tashmë Photoshopi është bërë lifestyle, është kthyer në një trend. Unë ti mendon që Photoshopi ka qenë gjithjetëm, për sa kohë që ka lindur para teja? Për sa kohë ekziston rrjetet sociale dhe kemi filluar dhe postojmë shumë foto, ashtu më duket, sikur ka qenë gjithjetën. Ti nuk poston asnjë foto pa e korrigjuar njërë vetë në... Përderisa është kthyer së fundmi në një trend, të them të vërtetën përdor Photoshop. Nuk e përdor shumë në doza shumë të forta, por ama i jap një ndriçim fotove. Çfarë do ishte doze fort për shembull? Doze fort është nëse personi ndryshon tërësisht, siç mund ndodhi me personazhet e ndryshëm. Si ata që pam aty, ju zgjat qafa, ju zgjatën këmbët, op, ju ngritën pak vithe. Puna është të ngelesh në korniza të originalitetit, pavarësisht se foto rregullohet. Po çai rregulloni vetëm drita nëse ka marrë çik dritë keq nga aparati. Kjo është ajo që bën, nuk bën gjëra tjera. Mendje madhsi kjo. Jo, nuk është tregon që pas ke shumë gjëra për të lëvizur. Preferoj më shumë që të dukem siç jam në të vërtetë, sesa të thonë që është ndryshe në foto dhe është ndryshe live. Asnjëri nuk është perfekt fundja. Çfarë pëlqen te vetja që e rregullon? Varet nga dita.
Ku diun, për shembull të frysh pak buzët. Ja. Ku të tërheqësh pak syrin. Varet. Këtë pjesa e mollzave. Varet nga grimi. Varet nga grimi. Ndërkohë, Fioralba 25 vjet pas Photoshopit. Ti je në mosh, ki je me vogl dhe ti apo? Aty jam edhe unë. Aty je. Mund të të quajmë binjake. E përdor në aparatin tënd? Jo, nuk e përdor shumë, vetëm pak filtra. Nuk më pëlqen dal jashtë realitetit, jashtë shkonizave të reales. Kjo është ajo që bën çik filtra dhe ndosur. Çik filtra unë vet, çik filtra, pak filtra edhe e postojnë rritës sociale. Po tani po flasim kur bën fotografi vetes apo kur dikush tjetër të bën fotografi edhe nëse unë ty të bëj një fotografi tani, për shkak çfarë do rregullosh? Nëse më pëlqen e postoj, nëse nuk më pëlqen nuk e postoj. Maksimumi i bëj vetëm filtra, asgjë më tepër. Ma jep të bëj një foto. E ke aty? Po patjetër. Bëj gati. Okej, pas kemi një soj aparatin, kështu që është kollaj. A të bëj një foto dhe do të shikoj ku e poston në Instagram apo në Facebook? Në Instagram edhe në Facebook. A, edhe në Instagram edhe në Facebook. E para njerë këtu që nga... këtu që nga shumë largë, duhet të afroj pak. Me sigurisht do të pëlqej, unë si jam, s'kam lidhje fare me fotografin. Duket se e nxora bukur. Shofim. Bukur. Jepja bevi si ta vlerësoj. Bevis. Vetëm rrezik është. Si thua? Kompozimi gabuar. Kompozimi gabuar për një herë. Edhe asaj s'ke ç'i bën asgjë as me Photoshop kam iden. Ë? Imazhi i djegur. Është imazhi i djegur? Ka humbur. Se? Ç'a ka? Se nuk është nuk plotson parametrat estetik, funksional, teknik të imazhit. Vetëm rrezik është. Tura fiku derën tani te vizi. Thjesht mund ta fshi. Jo, vetëm një sekondë lutem do ta shoh. Jo. Don, desha të flas për rrezikun. Për kë rrezik? I vetmi rrezik është njeriu dalë ashtu siç është. I vetmi rrezik është dalë ashtu siç është. Në qoftë se nuk e përdor Photoshopin. Në qoftë se nuk e përdor Photoshopin. Hiqe, digje atë, ta bevisi. Do sa dhe postoj. Pse bevis? Çfarë besha me bardhën? Jo, bevisi nuk është zoti dhe nuk vendos për gjithçka. Imazhi, sidomos imazhi fotografik, kalon në bazë të interpretimit të çdo kujt. Por në bazë të parametrave profesionale, ai imazh nuk kualifikohet për t'i dhënë meritën që është këndi, është, ku di unë, kompozimi, sa ajër ka, çfarë? Frymarrja, ka shumë parametra aty. Po trashi. Plutë më shikon çik Mandi, do ja jap dhe Landit pastaj. Patjetër një sekondë. E hoqë për një herë? Bevisi, nuk është se jam të pak të mbasi jetin çik më i but. Se më shau më bëri cop. Nuk ta marr profi. Koltuku ja, ajo, në koltuku që nga shtrëmbur një herë. Në këtë rast ka sot aparati, jo. E gjuhës të tipit kur është foto e djegur, ëh, duket se the foto e djegur. Imazhi i djegur. Imazhi i djegur është kur është i overekspozuar, pra kur ka më shumë dritë në disa vende dhe u mbasin detajet. Thjesht për që njerëzit të kuptojnë pak a shumë që është. Muam duket shumë mirë. Normal tash, se unë s'po themi ke pjesa e kompozimit, atje ku themi neve, po foto është e mbështetur, ka ajër atje ku s'duhet ketë, në shumë çiksi shumë, po nuk. Po mirë, këtë e rregullojmë ne, kornizojmë më tepër që një femër e bukur nuk ti fotografon një femër të bukur, riskon pak të bësh një foto të shëmtuar, ha, se pastaj. Faleminderit Mandi. Kjo ishte ajo që më duhej. Shumë jashtë për Bevis. Me që si jemi takuar ka koha dhe prandaj? Po bëkon fakt. Ëh? Megjithatë, unë mendoj se impakti me imazhin nuk duhet më shumë se një sekond për të kuptuar nëse vlen ose jo. Po ta shohim me dorën në zemër apo me pastaj nejse gjithsesi nuk po aplikoj për të bërë fotograf. E ke përdor Photoshopin? Lut. Po duke e vrarë modestin mund të them që jam nga të parat që kanë përdor Photoshopin po për qëllimet e gazetës në 91-shin. Në 91-shin. Po kë keni lustruar aty? Nuk mbaj mend foton e parë, sepse foto atëherë ishte një kalim, të themi, nga një proces 24 orë që do të qojë në shtypë shkronjë një ditë më përpara, të një proces që të kishe në kompjuter, dhe që lidhi me skanerin. Po, fotot e sotme dhe ti mund të zgjidhësh më të mirë me një program që të kapi disa foto, 10-15 foto në harkun e 2-3 sekondave, dhe kështu që ti e ke më të lehtë për të zgjidhur pastaj më të mirën. Po, interesant është sot, ndoshta fjalia e fundit e gazetarës si kishte të bënte me realitetin, do të thonë se çfarë ka sjell themi Photoshopi dhe cilat janë rreziqet.
Rreziqet janë që ti kërkon një botë tjetër ta shikosh, do që është kjo bota virtuale, që kufit me botën reale po vjen duke u shuar, dhe rrezikon që ato në botën virtuale ti jesh i gënjur. Do të thonë për shkak të efekteve që kanë Photoshopit dhe pastaj hyn dhe pjesa e etikës, nëse do të bësh një gazetari, a ka ardhur koha që themi që kjo foto nuk ka filtra apo nuk është përdorur në Photoshop? Montazhet, ndërhyrjet në foto, do deri ku janë të lejuara? Dhe deri ku kërkon të transformosh, themi, vetveten apo peisazhin që ti ke vënë në fokus? Dhe pyetja e madhe është kjo, nëse dikur te kamera kishim besim se na tregonte diçka të vërtetë, sot besimi te kamera është tronditur pikërisht për shkak të Photoshopit, zhvillimit të teknologjisë, Photoshopi një nga këto. Në veçanti. Çu është? Ja. Në fakt po të bëjmë një hyrje në gjithë historinë e fotografisë dhe që në shpikën e saj, në 1817 ekzistonin manipulimet. Pra, fotografia u shpik në një farë mënyre si një formë e artit në ndër të cilat interpretonte dhe pasironte natyrën e të vërtetës në formën e saj më të saktë. Dhe për këtë pati sukses. Pra, ishte interpretim, bestige asaj që interpretim direkt i asaj që shihej. Mirë po, me po aq thjeshtësi edhe manipulimi që i mundur. Pra, sot, në ditën e sotme, çdo kush e di që një imazh ka shumë të ngjarë të jetë manipuluar më përpara se sa të siguroj vërtetësinë e tij. Të gjithë e dinë që ka një lloj prekje, vjen nga një shkollë e teknikës e përpunimit, e rregullimeve, e perfeksionit. Dhe gjitha kjo është, po themi, një mjet që përdoret në ditën e sotme për funksione të ndryshme. Pra, fotografia, imazhi, Photoshopi, i cili është një thik me dy presa, duhet të di të presë. Ai që nuk di të presë, do ta përdorë në krahun e kundërt dhe do krijoj. Do e përdori keq. Mendoj se fjala keq mund mos jetë shumë e vështirëshme, ta përdori në funksion të gabuar për diçka që nuk duhet. Sepse po të ndajmë përbrenda mediumit fotografin, ke seksione për shembull në astronomi. Fotografimi i yjeve do korrektimin e magjentës. Dhe korrektimi i magjentës bëhet me Photoshop. Ti nuk mund të shikosh korrektimi i kolorit magjenta. Pra, bëhet blu që ti të shikosh qiellin. Dhe në këtë rast nuk kemi manipulim të realitetit. Po kemi përafrim me atë që syri njeriu është i aftë të shikojë. E ka mundësinë ta perceptojë. Në mediume të ndryshme merr forma të ndryshme. Në mod kemi deformimin edhe rregullimin ideal të modelit thjesht për të arritur qëllimin. Pra, të gjitha këto kanë funksione të ndryshme. Landi. Emri Photoshop, në fakt, tash i quhet Photoshop, por me lindjen e fotografisë, gjithmonë ka lindur, edhe është dashur edhe të ndryshoj fotografia. Në kohën tonë i thoshim edhe retush. Retush? Po, quheshe retush, ka gjithmonë nga cmoheshe fotografia. Gjithmonë ka qene nevojshme për të nga cmoher fotografia. Me lindjen e këtyre aparateve digjitale, pastaj mori dhe emrin Photoshop dhe merret vesh që është shumë i avancuar. Jo vetëm mori emrin Photoshop. Interesante është që u bë shumë e shpejt, shumë e thjeshtë për të realizuar. Patjetër, po shumë e shpejt. Domthon, si thua, nga një manufaktur u bë diçka që pap me një buton ti kaloje. Nga smoshe fotografia ishte donte kon e vet, por më përpara nga smoshe edhe negativi vet. Aq më shumë kishin këto përmasa të mëdha të negativave dhe gjithmonë ka ekzistuar me fjalë Photoshopi, që me lindjen e fotografisë është një proces që tash ka evoluar aq shumë sa. Po ç'a ndodhte atëherë në dhomën e errët kur ti duhet të retushoje diçka? Jo, në dhomën e errët nuk mund të retushoje. Ku e retushoje? Mbas. Mbasi kishe stampuar fotografia, mbas edhe. Si? E ka dareja ki fotografi në zamë. E po ai dalloi rrugën e shqetësimit të komandantit aty. Por edhe largimin e armiqve të komandantit. Mirë, për atë do flasim dhe për atë. Por kishte edhe ngacmim edhe në xham, kur ishin formatet e mëdha, ngacmoheshin në xham në negativ që quheshë dhe atëherë ishte më interesante. Post. Piktura ka lapsa, ka pasur fal. Po. Ka pasur lapsa ishte profesion. Ishte profesion. Ka qenë profesion i retushierit, siç ishte fotografi. Gjithmonë fotografia aq më shumë zyrtare, do kalonte përsëri, do kalonte patjetër tek retushieri, i cili kot komunizmit ka pasur retushier famshëm. Pastaj ka historitë e veta, hiqje vendosje fotografisë personazhesh
histori plot, po staj. Të kësaj, do i tregojmë ato. Të dëgjoj pak në lidhje me Photoshop-in. E bën, domthonë, Photoshop-i në këtë formë siç është bërë, e nxjerr një kuptim jashtë loje fotografin artizanal, fotografin... Atëherë, në qoftë se Viviana e bën vetë, çfarë do të rregulloj, si do të rregullohet, çfarë ju mbetet juve? Atëherë do të thoja, fillimisht, domethënë në profesionale, tek profesionalët, tek njerëzit te fusha, nuk quhet Photoshop, por quhet retouch. Retouch. Domethënë retouch, retouch. Njerëzit, domethënë njerëzit masat mund ta quajnë i ke bërë Photoshop, në fakt quhet retouch, kështu që vazhdon të jetë e njëjta fjalë që tha dhe Rolandi. Fotograf unë, edhe si fotografe, domethënë Photoshopi është shumë subjektiv. Varet sa ti do dolën, varet sa ti do të përdorësh. Unë për shembull, kjo është foto e jotja. Po. Si është dhe si e kam bërë. Po ta vëshre asnjë tipar. Ku është? Po, ajo është ashtu është realizuar. Nuk ka asnjë ndryshim, nuk i kam hequr asnjë gjë. Thjesht kam përpunuar ngjyrat. Po dhe... këtu ka dalë më errët kjo. Po, ti të ekrani. Po. E kam bërë unë ashtu, do me thënë, ideja është që unë si fotografe mund të manipuloj në gjyrat. Në po të mos ma tregoje, unë do mendoje që kënë fakt është varianti nuk e ditë se në Shqipëri i pëlqejnë shumë dritë. Në Shqipëri njerëzit vdesin për fotografi me shumë dritë, ma ditë digja. Ja dhurojnë ashtu të djegur, e quajnë papar, do me thënë, nëse është të djegur, nëse nuk dalojt asë një gjë. Ndërkohë që unë si fotografe kam parim që nuk dua të kem asnjë gjë të djegur dhe dua që çdo gjë të duket çdo parë, çdo gjë, sepse përndryshe nuk e kuptoj sensin e të fotografuar atë person kur unë nuk marr asnjë karakter, nuk marr asnjë ngjarje nga fytyra e këtij personit. Ke pastaj raste me personazhe VIP që ju ti komentove që ata mund të hedhin foto të retushuara, retushimi që ata mund të më kërkojnë sepse vinë dhe kërkojnë, të lutem këtë foto me celular ma rregullo. Mund të jetë vetëm që mund t'i ketë rëshkitur ndo një buskush, të të ma rëgullo, ose në qofë se mund t'i ketë dalë ndo një shenjë, ma heqë, do më thënë, retouch konkret të fotografive të hedhura në Instagram, nuk besoj se mund t'ket një diçka të madhe, mund t'jetë në një defekt i vogël në make-up, ose mund t'i ketë dalë një diçka që nuk kanë nevojë. Kështu që nuk besoj se... Të këto aparati që kanë gocat? Po, me këto ke janë edhe goxhat mira si foto që mund manipuloj çfarë të dua, por që personazhet shqiptar, me që edhe më kanë kërkuar, nuk para kanë kërkuar manipulimet më dhaja në këtë sens. Ti jemi përsëritë fotot e tua, ëh? Po, nuk kanë ndryshim në tipare. Fare. Është thjesht drita se si ndriçimi si vjen, ngjyrat se si fillojnë dhe ngrohen më tepër, kjo është ideja. Unë në fakt dërgova dy lloj editime. Ky është editimi minimal, kur vajza është perfect. Nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë shumë për to. Nuk ka nevojë sepse ka lëkurën e mirë, mund të ketë persona që mund të kenë lëkurë me probleme, por sigurisht nuk doja që të nxjerrja ata persona. Zgjodha rozën që nuk ka asnjë problem në fytyrë, që e ka lëkurën e pasur dhe kanë bërë një ndryshim të vogël në kolore, në një kontrast. Kjo është domethënë çfarë quhet Photoshop në Shqipëri, por që ke dhe raste kur ke një person i cili nuk duket si në foto, edhe që na e mbërë paka shumë, ku shikoj një foto të një personajë i vja e pithë, morë, kush është këtë person? Se nuk më në gjanë më, me e mbërë gjithë me hundën perfect, buza e fryrë, sytë e mdhejnë, në fulla e prerë, pak e rraur këtu, dhe dhe më thënë, me e mbërë të gjithë një soj. Kjo është ajo që farë unë mendoj që nuk duhet ekzistoj në media, sepse njërëzit nuk dalohen më, dhe ato janë personajë dhe model. O, në qovë se dikush ta kërkon, ti do e bësh? Kam përshtypjen nëse je profesional. Edvina jo. Po, nëse je profesional nuk duhet ta bësh. Nëse je profesional edhe nëse e kërkon, sepse të del emri. Dhe nuk mund ti të nxjerrësh një fotografi e cila gënjen, është jashtë standardeve. Kështu që gjithmonë brenda realitetit mund të rregullosh një krah, nëse ajo mendon që atë krahun do e heqi dhe është ndoshur pa kohë të fundit, por që atë krahun do e heqi dhe më kërkon, të lutem ma hodhoni një çik. Por nuk mund të bëj modifikime fytyrës, nuk më duket normale. Mos u tremb Alban, se këto në studio nuk e parë ç'bëhet jashtë dhe është e vështirë masa e ta kuptosh. Jo. Sa shpejt evoluon kontrolli i njeriu mbi vetveten. Dhe dëshira që ai ka që ta nxjerr vetveten perfekt, siç e thotë dhe Edvina, të bën që me mjetet që ke në dispozicion, sidomos Photoshop-i është mënyra më e shpejtë për të arritur nga A-ja te Z-ja. Ti do bësh prekje dhe retushime. Është e pashmangshme. Është e pashmangshme sepse të gjithë në ndryshe nuk do kishin një pasqyrë në shtëpi.
Vend të gjithë nuk do kishin një vend për make-up-in në shtëpi, domethënë. Flasim sidomos tek pjesa e femrave, po tani dhe meshkujt janë bërë pak si femra në sensin e kontrollit mbi veten dhe të good looking që e quaj. Unë ti po ta kërkoj dikush, po erdha unë dhe të them, shiko, dua të më duat ma skulpturosh trupin, mos të jem kështu me bark. Po bëhet, mos të se ke shumë. Unë ti e bën. Mjaft që unë të ta kërkoj, ti më thua po, unë e bëj. Unë si bevis. Po. Unë jo. Po pse ti jo? Sepse ka në fotografi ke shumë autor, pra autor që kanë një piksynim atë çfarë duan të arrijnë, që i bazohen parimeve standarde të mos shtrembrimit të realitetit. Ke edhe fotograf që kanë pastaj fotokopjues ose ne unë i quaj fast food. Pra ti mund të shkosh në një fast food, mund të blesh një hamburger, mund të ushqehesh me të dhe je i ngopur. Si mund të bësh? Mund të bësh vetë. Po ky vetë duke merr përsipër. Jo, po pritani se në qoftë se ti bën set fotografi apo jo. Besoj punon me personazhe, nuk ka rëndësi modele, femra, meshkuj, personazhe televizive të tjera. Tani në qoftë se mua nuk më pëlqen vetja, kështu si jam. Dhe këto fotografit i kam porositur unë, pse nuk i bën ti? Sepse fotografit kanë gjithmonë një funksion për çfarë bëhen. Pra, në rast se ja kemi rastin e Fioralbës që së pari fotot e çojnë në Francë. E bërë në 2004, bashkë. Dhe atë po bizedonim, unë nuk i kam prekur me Photoshop, sepse nuk është pjesë e punës time, paka shumë për afrimi i të gjitha përmasave bëhet që në fotografim. Photoshopi përgjithsisht prish punë, si mos kur s'dim ta përdo, unë nuk jam njohës i mirë i Photoshopit, dhe nuk është se jam dhe njohës i mirë i fotografisë. Pra fotot janë lënë në atë që quhet një imazh standard, sepse... Pa, tu jemi në Photoshop? Po, është Photoshop. Janë prapë të tua të këto? Jo, i se njetë, janë të radu. Këto janë të mijat. A këto janë të... Po, kush i ka bërë fotot? Fadil Berisha. A, këto janë fotot që ka bërë Fadil Berisha? Pa. A i ka fut Photoshop? Të gjithë përdorin Photoshop këto. Bevisi jo? Ja, ja, ja. Bevisi nuk është të gjithë. Photoshopi nuk është të ndryshosh... Pjesa e, më falë, Fadil, se ta seroj. Fadil është një industri e prodhimit të këtyre lloj imazheve, të cilat kanë një funksion të caktuar. Pra në New York, në qovë se në shkon me një portfolio, me një dosje që ka këto loj imazhe, ti nuk meresh në punë. Se edhe vetë modelet janë në këto loj industrie, përdoren për diçka, janë në për revista, përdoren për sfilata, e tjere, tjere. Po, ku ka quar dosje në Paris, ti thej që unë si e kam prekur. Po, Fioralba ka qenë me fatë sepse është e mirë vetë, nuk është nga puna ime. A që nga prishur tani që e mori Fadili? Jo, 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 një sekundë, fritë sjerë diçka. Këtu njerë të këto foto, maksimumi është bërë, është punuar me drithijet edhe me ngjyrat. Që shënë që se termi Photoshop është edhe tek drita, tek kolorit, tek të këtu është përdoru Photoshop, dhe gjithë përdorin Photoshop, tek pjesa e drithijeve, të ngjyrave, të theksimit, të kornizës e fotos, më kupton? Kaq, nuk është manipuluar në asnjë lloj gjëje. Ja, mund këtu atje. Po vëre pse Fadili të ka theksuar vetëm pjesën këtu. Fadili mendon që un kam pse shumë të bukur, kështu që tek ka dashur të evidentoj pikërisht pjesën. Tek këto dy foto ka dashur të evidentoj syt. Po, është punuar shumë me syt këtu. Nëse mund ta shofësh. Këto janë të tjera pastaj. Prapë është dora Fadil Berisha. Jo, kjo është Shiva Kozeli, në anën e djathtë është Shiva Kozeli, në anën e majtë është Fadil Berisha. Po ti mban mend sepse mban mend momentin e shkrepjes apo i një dorën aty? Edhe një dorën, edhe mbaj mend çastin. Ti paga shumë ke filluar, nëse si e bër foto kështu profesioniste përsa i përket shkrepjes, je bër profesioniste përsa i përket leximit dhe të njohësh dorën e fotografëve tani. Po, është thjesht se kam qenë dhe unë aty, kështu që. Mirë, pra përveç asaj pra, domethënë thash, është kujti, kjo e kujt është? Kjo është e një amerikani në New York. Nga këto foto, cilat pëlqen ty vetë më shumë? Unë më më pëlqin ato që janë më pak të prekura. Më pëlqin ato dhe në fakt, si pas sondajëve në rjetet e mija sociale, në Instagram dhe Facebook, ato kanë qenë më të klikuarat, naturalet. Cila është më e prekura nga kjo? Kjo është e prekur fare. Fare. Atëre kjo të pëlqeka më shumë? Më më pëlqin, se cila nga pak. Kjo më pëlqen shumë. Të Fadilit më pëlqen shumë, të Ivës, se cili ka atë këndvështrimin e vetë ndryshe. Iva Kozeli, që ishte vajza, që ishte foto më përpara, është më thjesht, bën foto në natyrë, kurse Fadili është më për bukuri, më beauty, i bën fotot më shumë në studio, për shumë Fadili. Qeka si mandi paga shumë? Zbën foto në studio. Zbën foto në studio ti? Pa ja, unë bëj tjetër lloj foto e në studio, s'ka në lidhje me këto. S'ka lidhje me këto? Kjo është foto komerciale, s'ka lidhje me të që bëjt. Pa jo që bëjt ti, qëfar është?
S'është komerciale, ajo ka hije, kjo s'ka hije. Domethënë, ka ca ndryshime midis fotos komerciale dhe fotos. Kjo është foto për treguar kapset edhe fustanin. Në përgjithësi, treguar ka lidhje me fotografinë. Unë nxjerr fotografoj njerëz, jo fustane. Pëlqej kjo. Domethënë ti mendon që aty nuk është në qendër të vëmendjes së sytë. Jo, mua më zë diabeti kur i shoh ato. Seriozisht? Po, kam nevojë për insulin, beton. Ndoshta se mandi është nga fotografët e vetëm shqiptar që i ka fotot sa më naturale, përdor sa më pak. Jo, jam i vetmi, ka shumë fotografë. Ndër të vetë. Po ideja është që pasaj se ndërhyn shumë artistë kanë mënyra të tyre, ai ka të vetën, dikush ka të vetën, kështu që kur vjen pura ke Photoshopi pasaj sa më shumë është alteruar, do thotë që aty ka një gjë që nuk shkon, domethënë, nuk është se në prinsip ku mungon teknika është Photoshopi. Aty ku mungon teknika është Photoshopi. Do më dhënë, nuk që nga punë e profesionistëve në një lojë kuptimin. Jo, është punë profesionisti. Unë mendoj që profesionistët, më falë një sekundë, unë mendoj që profesionistët i din limitet e tyre, kështu që nuk kanë egzagerime. Profesionistët po flasë. Alban. Limitet në të shkuptim. Limitet e kujtë. Sepse është emri tyre në lojë. Limitet e syrit. Limitet e Photoshopit, më kupton? Sepse në lojë... Limitet dhe ku duhet a përdorin. Në lojë është emri tyre, më kupton? Që se ti bën një foto shumë të photoshopuar dhe është filani, atër ti nuk e më emër për mirë. Mandi ti pëlqen vetëm kripa. Me pak mbëlsi e si diabetit. Jo, më pëlqen dhe kripa dhe shqeri. Ideja është që bënë masë edhe qështja është që unë kur shof teknikën, është në base një gjithë që ti nuk e shef dot. Ne që jemi profesionist, fotograf, shofim teknikën. Ku ka teknikë dhe ku nuk ka teknikë? Që do thot një imazh... Unë mendoj që ka dhe një ndryshim mes fotografit dhe fotografit. Do thot që një fotograf bën shumë komerciale dhe një fotograf është më tek naturale. Më kupton, varet për çfarë je ti më i aftë. Ose çfarë të pëlqen ti të bësh. Punën e fotografisë po flasin modelet më tepër se sa ne fotografët. Shumë mirë që dinë më tepër. Por fotografia është aqe gjërë dhe aqe madhe. Absolutisht. Sa ne po flasim për Photoshopin. Po Photoshopin është nga pjesët më të parëndësishme. Të ne po flasim për të. Të kjo e njëzëm historinë, të 25 vjetë Photoshop. Pastaj do eci dhe të kjo. Se po flasim të kjo, mi fjalë. Por që nuk është historita, ose nuk është profesion, shumë profesionale. Jo, ajo nuk është profesionale, po ka lumturu, ku një miliona njerës Photoshopi, si ka emrin ai që i ka shpikur? Janë dy vlezë në fakt. Tom një është një tjetër. Thomas Knoll edhe John Knoll. Dy çuna kanë qenë ata që e kanë shpikur. Po ama i kanë bërë një dhuratë femrave të jashtëzakonshme. Natyrisht edhe djemve, domethënë meshkujve, po ideja fillestare kanë qenë ta ruanin me imazh. Do të thonë, por nga që imazhi ishte patentuar, s'është çështje patentash, e kaluan tek emri Photoshop. Do të thonë fillesa prandaj u quajt dhe se kemi këtë emër është çështje komerciale, domethënë nuk arritën dot dikush tjetër që regjistruar imazhin. Por ama si teknikë ata e demokratizuan, kjo ishte ajo që bën. Domethënë nëse dikur retushimi ishte e bënte vetëm Landi Bevisi, nëse do të ishte në atë kohë dhe s'do të kishte këto mjete të teknologjisë, domethënë këta e vunë në dorë të çdo njeriu, ashtu siç kemi dhe celularin aparat fotografik, në dorë të çdo njeriu ku ti e merr, ti bën një post vetes dhe fillon pastaj edhe lusi Photoshop. Demokratizimin e kanë bërë në rrjetet sociale. Në prinsip e përdorin profesionistët Photoshopin, nuk është se, okay, mund të ketë njerëz që e përdorin në mënyrë amatoriale, por Photoshopi është një lloj editimi, është postproduksioni një foto, ja? Që dhe këtu jemi ke pjesa që varet për çfarë do atë foton. Që ka dhe njerëz që mund të bëjnë për qefin e tyre, të hollojnë belin edhe të bëjnë, t'i zmadhojnë. Po jo, edhe portretin, fillojnë luajnë, gjurime, këto gjithë të opcionet, e do sepje, e do naturale, e do dritë fort, e do dritë buti, këtë tani vetëm i zgjedh me një klikim edhe ti të merë... Janë dhe më të thjeshtë zuara gjërat, po prisisht, Photoshopi përdor edhe për filma. Filmi i parë që është bërë The Abyss, i ati James Cameron. Është përdorur Photoshopi në shumë Avatar po ashtu. Shif filmin 50 ditë e Grejt, që është një paçavure film, ka Photoshop pafund, domethënë ka filtra dhe flares pafund, domethënë është një nga ato shembujt e qinj të kinematografisë, por që është përdorur Photoshopi. Njerëzit mbase nuk e dallojnë, po kush e ka syrin nëse vetë e dallon? Ku ka një lloj editimi? Vetëm një dallim, do të thon Photoshopi ka lindur për profesionistët, do nuk ai nuk i ka bërë për masat Photoshopin. Photoshopi është demokratizuar vonë me ardhin e rrjeteve sociale. Do të thon rrjetet sociale nga 2004 e Facebookut e këtë 10 vjeçarin e fundit janë.
Dhe demokratizimi ka ardhë, jo se ka qenë ide atyre për ta bërë për masat, madje ka qenë shumë i shtrejtë, duhetën si program, duhetën dhe nuk është program i lirë. Futja e zhvillimit teknologjisë, kalimit e telefonat celular, kalimit e appsat, kalimit e Photoshopi me touch, duhetën që ti s'ke nevoj me touch screen, kjo ka sill demokratizimin e Photoshopit dhe aplikacionet e fundit që vinë, duhetën ndoshta me të pa drejt abuzim pak dhe me emrin Photoshop, se kanë elementet e Photoshopit, nuk është thjesht Photoshop. Nuk është Photoshop. Dhe siç është demokratizu gazetaria, që flasim për gazetarë qytetar, njerëz që shkruajnë, raportojnë tekste etj., ashtu është demokratizu dhe Photoshopi. Problemi pastaj si përdoret, sa përdoret, sa e vërtet është, e jep të plot apo të pjesëshme, ka më shumë efekt apo pak, efekti janë probleme kritikë. Okej, okay, mirë, e ndërpresim Matilda do fole nuk fole shumë gjithë pjesën e parë, kështu që po ta pres tani në fund fjalën. Do kalojmë me një Marcela Çibukain, e cila ka bërë Photoshopin pa hyrë akoma në studio. E ka bërë te grimi Photoshopin. Ë? Është një këngë Candy e Paolo Nutinit. Karamele. Ta dëgjojmë atë. Për Photoshop, pa tjetër. Marcela Çibukaj, publicitet rikthehemi pas pak. Thank you.